Lule pankarta flamuj të Forza Italia dhe shale të Milan, Pemdiri Silvio dhe Ciao Papa, ndërruen teksa qindra qytetarë mblidhe në Arcore dhe San Rafaele. Italia të mërkurën do të jetë në zi kombëtare për humbjen e Silvio Berlusconit, ndër nga jeta mëngjesin e së hënës pasi humbi betejën me leucemin. Lider nga i gjithë bota do të marrin pjesë në ceremoninë shtetërore të lamtëmirës, që do zhvillohet pas ditën e së mërkurës duke nisur nga ora 15 në Duomo, katedralen simbol të Milanos së tij. E gjithë politika italiane pritet të jetë në funeralin zyrtar, e udhëhequr nga presidenti Mattarella. Ekrane gjigande do të vendosen në Piazza Duomo dhe ceremonia do të transmetohet direkt nga mediat, kompania mediatike që Cavalieri themeloi, e cila do të prodhoi sinjal ndërkombëtar. Lajmi për vdekjen e Berlusconit bëri xhiron e botës dhe vlerësimi e mirënjohja nuk mungoi nga liderët e politikës globale. Shtëpia e Bardhë ngjiti lart rolin e 4 herë i shkryeministrit italian për forcimin e marrëdhënieve italo-amerikane. Ndërkohë që ish presidenti i SBA-ve Bush e cilësoi një lider dinamik, liderët e Bashkimit Evropian dhe kryerët i kanë bërë homazhe rolit të Berlusconit për forcimin e Unionit, ndërkohë që një mesazh erdhi edhe nga Putin me liderin e Kremlinit që konsideroi një humbje të pariparueshme të mikut të tij të vërtet. Silvio Berlusconi, 4 herë kryeministër, themeluesi Fininvest dhe Mediaset, ish presidenti Milan dhe krijuesi Forza Italia, la pas një boshllok të madh në politikën italiane. Të mërkurën e datës 14 qershor, Italia ndahet me një pjesë të historisë së saj, ndahet nga njeriu që revolucionoi çdo fushë në të cilën vendosi të merrte pjesë, sidomos artin e të bërit politikë.